Përqendrim edhe kontrollojeni ma mirë. 3, 2, 1. Loja starton. Ja, kjo është detyra e parë për Lundrimin dhe Eronën. Erona, shkruaj më afër vetit, nuk ki nevojë me shku atje larg. Vazhdo më afër këtu, nuk ki nevojë atje, s'i numërojnë ana numër. Pra, kush e zgjidh i pari detyrën, shkon drejt gongut, mirëpo duhet jeni të sigurt se e keni zgjedhur ashtu siç duhet. Matematikë e thjeshtë me plus. Shohim se kush do të jetë më i shpejtë dhe më i saktë është Lundrimi më i shpejtë. Lundrimi e përfundoi. Shohim edhe zgjidhjen ta kuptojmë nëse Lundrimi ka qenë vërtet i saktë. Pa, i. Çdo zgjidhje drejt 5 pikë për ekipin. Dhe fitorja i takon kujt? Lundrimi pra e fiton jo, raundin jo, e jo, parë. gabim. Apo jo? Gabim fitorja i takon i takon ekipit Barcelonës. Vetëm një numër e ka pas gabim. Ju thash edhe një herë përqendrim, edhe shkruni ma afër, nuk shkruj këtu, nuk keni nevojë atje me shkrujt. Edhe kontrollojeni ma mirë para se me shtyp gongun.